Ish-banori Big Brother VIP5 DJ Gimbo ka reaguar për herë të parë në rrjetet sociale që pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Ai ka publikuar një fotografi në profilin e tij zyrtar në Instagram, ku bashkangjitur me të ka shkruar edhe disa fjalë zemre për të gjithë ata që e mbështetën gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother VIP5. DJ Gimbo shkruan se po merr mesazhe të shumta nga fansat, por është e pamundur që t'u kthesh përgjigje të gjithëve. Faleminderit prej zemrës krejtve që më keni mbështet gjatë qëndrimit tem në Big Brother. Dashnia, votat dhe përkrahja juaj më kanë dhënë forcë me vazhdu edhe në momentet ma të vështira. Pa ju s'kishte kuptim ky rrugëtim. Po më vinë shumë mesazhe prej jush dhe sinqerisht s'po muj me ju kthy krejtve përgjigje. Po dijeni që i lexoj dhe i vlerësoj pa mas. Respekt pa fund për secilin prej jush, ju du shumë, ka shkruar DJ Gimbo krahas fotos së publikuar në Instagram. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.